Një turist çek ka humbur jetën mbrëmjen e së njëjtës pasi u përplas nga një makinë në momentin që tentonte të kalonte rrugën. Ngjarja ndodhi në afërsi të paprit në Elbasan. Viktima është Stanislav Pitrin, 69 vjeç. Sipas policisë, ai ka zbritur nga mjeti tip Mercedes-Benz minibus me të cilin udhëtonte për të kryer nevojat personale. Por më pas, teksa po tentonte të kalonte rrugën, ai është përplasur nga një automjet. Policia ka arrestuar shoferin Ardit Perinaska, 23 vjeç nga Elbasani. Turisti çek së bashku me 21 persona të tjerë ishin nisur nga Ohri dhe kishin si destinacion Durrësin.